Gratë në Shqipëri po lindin gjithmonë me pak fëmijë. Kjo sjellje po e çon shtesën natyrore në nivelet më të ulta ku çiftet nuk po zëvendësojnë vetveten. Të dhënat e fundit tregojnë se në tremujorin e dytë të 2022-shit lindën 5400 bebe, ose 15% më pak se në vitin e kaluar. Me këtë ecuri, në vitin 2022 një grua lind mesatarisht 1.32 fëmijë dhe që popullsia të Moskurrë duhet që norma e lindshmërisë të jetë 2.1 fëmijë për grua. Për herë të fundit kjo normë u regjistrua 20 vite më parë. Janë 8 nga 12 qarqe që kanë regjistruar rënje të popullsisë në periudhën prill-qershor, ku numri i vdekjeve ka qenë më i madh se lindjet. Në Tiranë, Durrës, Dibër e Kukës, shtesa natyrore është pozitive. Shqipëria prej 30 vitesh po ecë në këtë rrugëtim të humbjes së popullsisë dhe përveç lindshmërisë, faktorë të tjerë që po shkretojnë vendin janë edhe emigrimi e plakja.